Vizion. Tani kam kënaqësi që ta ftoj edhe një herë në këtë skenë ka shumë të dashur për të. E pat besoj se çfarë më punoi në natën e parë të festivalit. Unë që e ftova me aq shumë dashuri dhe do ta riftoj gjithë jetën sepse pavarësisht të gjithave e dua shumë Olta Daku. Wow. Falë Arbana, se kam dhe bisht edhe duhet bëj një jetë që të duke dhe bishti. E shikoj, ke nevoj për ndim. Kudi, unë nuk e di, se s'kam veshur asë njerë, këshu. Nuk e shumë bukur. Arbana, faleminderit, unë jam shumë e mërzitur, sepse këj festival që nga festival me mikë. Pse? Vajza e Andreas, vajza e Mon Mancakut, djali Alfred Kaçenarit, vajza Altin Micit, vajza Ardit Gjebres, jo, nuk është. Djali Lirmetës. Jo, nuk është. Shunat e Tom Doshit. Jo. Tani, fmi punëtorësh keni e thritur, apo është vetëm festival vipash? Po, ka rastisur. Fmi artistësh janë talentuar. Jo, jo, të lutem. Ku është fitusja e Eurovisionit Ronela Ajati? Ku është? Arbana, ku është? Përfaqësuesja e Shqipërisë në Eurovision, për vitin e kaluar. Fitusja, ajo ja bëri kështu, kështu që ajo është fitusja. Një, ku është idhulli im Aurela Gaçe? Më lërë të shpjegoj, nga emër të gjithë grupit. Edhe Ronela është ftuar për qenë festival, edhe Aurela Gaçe është ftuar për të qenë festival. Jo, Aurela nuk është ftuar, sepse po të ishte ftuar, do kësha ardhur. Është ftuar, e kam ftuar unë, e ka ftuar Eraldo, e ka ftuar Albina, e ka ftuar Fifi, e kemi ftuar shumë madje. Jo, mund të kështë ftuar dhe një herë. Po e kemi ftuar. Mund të ftojmë tani, ku e ke celularin, e ftojmë. Jo, nuk e kam, nuk e kam, po e kemi ftuar, të betohem, e kemi ftuar. Mirë, dakord. Në rregull, e shpresojmë të jetë kështu, dakord. Është kështu, më beso. Okej, dakord, dakord. Që nga ftuar në regull, atër unë jam e lumtur, Arbana, që Flori dhe Fifi bën prinder për e të parë. Jo, se pas ke shumë kish kuptime e sonte. Atër, lejo të shpjegoj. Fifi bëhet nën për e të parë, për e të një fmi me Adisin. Flori është mik shumë i afërt, si vëllai Fifit, ma di tha do bëhem daj. Vasis në ranë në i vlakë shumë. Qërë fati kjo Fifi. Do me thënë, Flori është beqarë? Flori është beqarë, po. Genci. Eduard. Ua, do me thënë, unë kam Eduardin tim, Gencin tim dhe Florin tim? Po, po, tre të bënë. Ua, tre zgjidhje, nuk shë mësuar në njerë. Se di, zdi që të bëjtë, ani nuk di këtë zgjedhë. Me gjitha të... Jo, mund të zjedhë është ndoshta Florin, mendoj. Arbana, atërë, ndërkoj që unë mendohem, po. Unë duhet ike, dipse, sepse më duket se mbrapa meje, po vjen familja Kelmendi. Po. Është e vërtet. Është e vërtet, po... Më falj, është e vërtet, po pse duhet ikë është ti? Sepse ato kanë një zakon, mos shikojnë në njëri në skenë, se e marrën e fusin aty ke familje, e fillojnë të ndojnë që që ika unë Arbana. Mirupafshim, mirupafshim. Mirupafshim, mirupafshim.